ndëqë dhe mamaja ime dhe baba im janë njerëz të padukshëm, pavarësisht se profesioni i tyre është një art. Kanë 40 vite në profesionin e tyre, babai frezator dhe ajustator, mamaja tornitore. Duke kaluar të gjitha sfidat e jetës së tyre në një profesion aq të bukur, kanë rritur 3 fëmijë. Bajcës martelit. Falenderoj prindë të mi që më kanë çuar dhe më kanë dhënë këtë zënë. Nga fëmijë të vish në repart mekanik të punojsh gjesh burra i veçantë. Nuk është punë e bukur po ta shohësh sepse bëhesh shtëpisë, bëhesh me grazo, bëhesh më shumë, por në fund kur prodhon një detar të vend punë në makineri, është diçka e bukur dhe ndjeni kënaqësi më të madhe se sa ato që kanë duhet të pasta. Sakrifice madhe e ndroshin fëmijën ke porta me bashortin. Mbaj me një rast kishë operuar vajzën nga sytë, to që pas një operacioni vajza ishte tepër e me shumë është shqetësuar. Edhe e kom lënë vajzën dhe kom marrë direkt, kom punuar në ora 1 e natës dhe në orën 4 të mjesit. Tu i kom rritë 3 fëmijët, pa shku kur punë. Pra rritë fëmijët, blej hekura. Por falë këti profesioni, unë kom arritur të shkulloj 3 fëmijë, të i bëj të denjë, të mbarojnë fakultetin, si rezultati kësaj pune, duket sikur më han durt, në qoftë ai të vetme nëse zvim në departament. Më mpron në me sy myll. Jam gjenjë të punoj, edhe tjetër. Ne provojmë detalet të ndryshme për t'i arë ndihmë, qoftë bujqësisë, qoftë minjerës. Në moment të saktuar mund t'i këtë mund t'i dora, mund t'i një gishtin, mund t'i një koka. Nësë që e kom gishtin, dhe me e pa. Ke freza e kom do. Nuk e konsideroj vetën si ku jo me bashkëshorte, po si ku me i kolege. Dhe ndosha shpesë edhe të patëm, gëmë dhe zërë gjatë punës. Po ku ka dhurat më të mirë se këtë? Si apo? Zdo tjetër dhuratë. Të bëjsh punë, nuk është torpë. Vetëm me punë, se me asë i gjotë tjetër, nuk jetohet. Akë si vyrë, shlicat janë regu, në të nëvjetë më rrët. Shumë njerëz e kanë parë jetën e bukur duke e lënë qytetin e tyre. Disa duke shkuar në kryeqytet, disa në det e disa duke emigruar. Dikush e ka gjetur veten, e dikush jo. Por sot njerëz të padukshëm i tregoi historinë e lumturisë dhe Rustemit, të cilët me punën e tyre, tornitor, ajustator, frezator, i kanë siguruar një jetë të bukur fëmijëve. Më shkruaj në njerëz të padukshëm @gmail.com.